إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. داش اوف ليزر فالندريمت يتاكون الله تلرسور أتى فالندريم أتى يرقوكم ndihim dhe falje, dhe vetëm atij lutemi të na mbrojë nga të këqijat e vetvetëve tona dhe të këqijat e punëve tona. Atë që Allahu i lartësuar e udhëzon në rrugën e drejtë, askush nuk mund ta çojë në humbje. Dhe atë që Allahu e lën humbje, askush nuk e udhëzon dot në rrugën e drejtë. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar tjetër me të drejtë përveç Allahut dhe se Muhamedi është robi i Allahut dhe i dërguar i tij. Fjalët më të mira janë fjalët e Allahut. Udha më e mirë është udha të dërguarit tonë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Shpiket në fejan bidat, bidatet janë humbje dhe humbje që njëri në zjarë në gjenemit. Ajetet e para që ju shpallën Muhammed a.s. janë ajetet e surës El Alaq. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al insane min alaq, iqra rabbuka al akram. Ledzo e ato që do të shpallët me emën e Zotit tëndë, i cili ka krijuar gjithë shka. E krijoi njëriu prej një pjesë e gjakut të mpiksur. Lexo atë që do të shpallet. Dhe Zoti yt është më bujari. Zoti yt është ai cili e mësoi njeriu që të shkruaj me penë. Ai mësoi njeriu atë që nuk e dinte. Këto janë ajetet e para të cilat Allahu i lartësuar ja shpalli Muhammedit sallallahu alaihi wasallam ndërkohë që ishte në shpellën Hira. Më pas, pas një periudhe të shkurtër ndërprerje të shpalljes, ju shpallën ajetet e para të surës Al-Muddathir. Ya ayyuhal muddathir, qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir war rujza fahjur wa la tamnun tastakthir wa li rabbika fasbir. O ti imbuluar me roba, qohu dhe parlemra Zotin tënd madhëra. Roba tuaja pastroj, larg idhujve qëndra, larg idhujve qëndra dhe roba tuaja pastroj. Mos jep diçka duke kërkuar më mirë se ajo që ke dhënë, apo mos i bëj punë të mira për të shitur mend. Dhe për hirë të Zotit tanë bëjturim. Këto ajete, ajetet e parë të surës Muddathir, ju shpallën Muhammed a.s. teksa zbriti nga shpella Hira dhe u fut në lugin për shkuar në Mekë. Duke ecur në lugin, dëgjon një zë. Shikon djathas, por nuk shef gjë. Kthen kokën majtas, nuk shikon gjë. Shikon përpara, nuk vren gjë. Prapa, nuk vren gjë. Ngre kokën lart dhe shikoi diçka. Ishte meleku që i foli në shpellën Hira, që e pa për herën e parë, ose që i foli për herën e parë. Ishte i ulur në një karrike ndërmjet qiellit dhe tokës. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u friksua shumë. E zuri frika dhe ra me gjujt në tokë. Edhe pastaj çohet, edhe niset drejt shtëpisë së tij. Kur mbrin në shtëpi i thot Hadijes radhiyallahu anha,
osototni jezve të shpis, zemmiluni, zemmiluni, dethiruni, subbu aleje min el ma il barit, më mbuloni, më mbuloni, më hidhni ujtë të ftoht. E mbuluan me roba, i hodhën ujtë të ftoht, dhe i sa iku sikleti, erdi në gjendje, e pastaj i vjen meleku, edhe i thot, ja e juhel mudethir, o ti mbuluar, kum fe endhir, qohu dhe palema. E ajit, do më thënë, deri në fund, ajit cilat i citova dhe pak më parë. Në dy sahihat është hadithi transmituar nga Jahja ibn Ebi Kethir, i cili thot, përta Ebu Selem ibn Abdurrahmanin, se cilat janë ajitet e para të Kuranit, që u shpallu Muhammed a.s. Tha, janë, ja juhel mudethi, kum fe endhir, tha është, a nuk janë ajitet iqra bismi rabbike alladhi i khalaq, tha përta Gjabir ibn Abdullahi radhiallahu anhu, dhe më tha, se ajetet e pare që është padhën Muhammed a.s. janë këto ajete. Të regojë se përgjëmë të thëmishe duke ecën në lukim, dhe gjonë një zë, shikon djathas, pastaj majtas, pas, për para, prapa, kërë ngriti kokën lartë, shikon melekun, në dërmjet qëllë dhe tokës, i ullur në i karike, edhe i shpalli këto edhe pastaj, du më thënë, nga frika, rënë tokë, shkonë në shtëpi dhe i shpalli këto ajete, ja e juhel mudethir. Pas zbritjes e këtyre ajeteve, filluan të zbresin ajetet njëra pas tjetrës. Por kjo nuk të thotë se këto janë ajetet e para të Kuranit të shpallur, në fakt këto janë ajetet e para të cilat e urdhërojnë Muhammed a.s. dhe e ngarkojmë me detyrë Muhammed a.s. Vese profetësia Muhammed a.s. fillon që në momentin kur Gjibrili a.s. i zbriti në shpellën Hira dhe i thot ajetet iqra bismi rabbike alladhi khalaq, të cilat i kemi përmendur dhe në mësimin e kaluar. Ka disa fakte të cilat tregojnë se ajetet e para të surës Al-Alaq janë ajetet e para të shpërit Kuranit të shpallura. E para është se aty thuhet iqra, lexo. Që do thotë se më përpara pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk ka lexuar gjë. Po të ishin ajetet e surës Mudathir, ajetet e para të Kuranit të shpallura, atëherë nuk do të thoshte këtu iqra, lexo. Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam sikur se dihet tha ma ana biqare, unë nuk di të lexoj. Ka edhe disa fakte të tjera, të cilat tregojnë se ajetet e para të shpallur janë ajetet e surës Al-Alaq, dhe këto fakte i ka përmendur Ibn Qayyim, Allahu mëshiroft. Ja ejuhel mudethir, kum fe endhir, o ti imbuluar, qohu dhe parlemro. Parlemro njërzit nga idhujtaria, nga dënimi Allahu të lartësuar nësa ata nuk do t'i binden ati, nëse nuk do t'heqin dorë nga idhujtaria. Zotin tënë madhëro, rrobat tuaja pastroj, pastaj thot, mos e jep diçka duke kërkuar më mirë se sa ajo që ke dhënë, dhe për hirë zotin tënë bëj durim. Këto ajete përmbajnë disa gjëra, dhe faktikisht këto janë themelit e thirrjes Muhamedit a.s. Po të mendosh thellë me këto ajete, vren së pari, paralajmërimi. Misioni pejgamberëve ka qenë paralajmërimi. Ata i kanë paralajmëruar njerëzit nga dënimi i Allahut, nga pasojat e punëve të këqija. I kanë paralajmëruar njerëzit që druan nga dënimi që vuajtën popujt e hershëm të cilët nuk ju bindën pejgamberëve. I paralajmëruar njerëzit që të ruhen dënimit të Allahut të lartësuar në botën tjetër. Kum fe endhir, madhërimi Allahut të lartësuar është një prej pikave të mesajit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberit kanë madhëruar vetëm Allahun, janë nështruar vetëm Zotit, kanë adhëruar vetëm Allahun lartësuar, qëndro largidhujve,
nuk mundet që njeriu të jetë besimtari pastër pa braktisjen e idhujtarisë. Një njeri që nuk dliret nga idhujtaria dhe idhujtaret, nga fete e kota, nga besimet e kota, ai nuk mund të jetë besimtar në Zot. Warruzza fahjur. Rrobat tuaja pastroje. Feja islam është feja pastërtis. Muslimani pastron shpirtin e tij, pastron sjelljen, ruhet nga gjunahet, pastron dhe fizikun. Trupin e mban të pastër dhe rrobat i mban të pastërta. Wala tamnun tastakthir, mos jep diçka duke kërkuar më mirë. Jep, bëj mirë dhe mos kërko që të të jepet më shumë se ajo që ke dhënë. Mos kërko shpëmbim për njerëzve. Mos kërko ndërnime për njerëzve. Jepu dhe mos kërko. Ose kuptimi është mos i bëj punët e mira për të shitur mend, për t'ia quajtur Allahut të lartësuar diçka e madhe. Dhe bëj durim për hir të Zotit tënd. Pa durim nuk mundet që njëu të bëhet thirrës në rrugën e Allahut të lartësuar. Dhe ky ajet tregon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i nevojitej durim për përcjelljen e mesazhit hyjnor për të mësuar njerëzve fenë islame. Pra, vërejm se këto ajete përmbajnë pikat kryesore të thirrjes të dërguarit ton Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe po i marrim ato me radhë. Së pari, paralajmërimi. Detyra e pejgamberit ka qenë që t'i paralajmërojë njerëzit. T'i paralajmërojë njerëzit nga dënimi që vuajtën popujt e hershëm. T'i paralajmërojë njerëzit nga pasojat e gjunaheve në këtë botë. T'i paralajmërojë njerëzit nga dënimi i madh i Allahut të lartësuar në botën tjetër. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka kryer këtë gjë më së miri. E dyta është madhërimi i Allahut të lartësuar. Muslimani madhëron vetëm Zotin, adhuron vetëm Allahun, i nështrohet vetëm Zotit, i përulet vetëm Atij subhanahu wa ta'ala. Muslimani nuk mund të madhërojë tyrbet të vdekurit. Nuk mund të madhërojë krijesat në vend të Zotit subhanahu wa ta'ala. Ky është thelbi i Islamit. Madhërosh vetëm Allahun, dhe t'ja kushtosh ibadetin vetëm Allahut subhanahu wa ta'ala. Allahu subhanahu wa ta'ala në mjaft ajete në Kur'an na bën thirrje që ta madhërojmë atë, të meditojmë mbi krijesat e tij, sepse krijesat e Zotit të bëjnë që të ndjesh madhërinë e krijuesit të tyre. أَمَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَأَنْزَلَ لَكُمْ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَنْبَتْنَا بِهِ حَدَائِقَ ذَاتَ بَهْجَةٍ مَا كَانَ لَكُمْ مَنْ تُنْبِتُوا شَجَرَهَا إِلَهٌ مَعَ اللَّهِ بَلْ هُمْ قَوْمٌ يَعْدِلُونَ. E kush është më mirë? Adhurimi të tjerëve veç Allahut të lartësuar apo adhurimi Allahut, i cili krijoi qiellin dhe tokën, lëshoi shiun nga qielli dhe nxori bim për i kopshte me bim, kopshte të mrekullueshëm me bim e me pem, ju nuk do të mundeshit që t'i nxirrni bimët? Atëherë, a ka të adhuruar tjetër përveç Allahut të lartësuar? A ka hyni tjetër veç Allahut të lartësuar? Por ata janë njerëz që i veçin shok Allahut të lartësuar, bëjnë të tjerë të barabart me Zotin. Emmen gja'le l'ardha kararan, wa gja'le khilaleha enhara, wa gja'le leha rawasia, wa gja'le bejnë l'bahreni hajiza, e ilahum ma Allah, vel ektharuhum la ja'lemun. Kush është më mirë, adhurimi Allahut, apo adhurimi Allahut apo të tjerëve veç Allahut të lartësuar? Adhurimi Allahut të lartësuar, i cili tokën e bëri stabil, e bëri qëndrueshme, dhe
në tokë bëri lumej, tokën e stabilizoi me malet. Ndërmjet dy deteve, ose ujrave të ambëlta dhe ujrave të krivura, Allahu i Lartësuar ka vendosur një pengesë që të mos përzihen ujrat e ambëlta me ujrat e krivura. Por, a ka hyni tjetër veç Allahu i Lartësuar? Por ata janë njerëz që nuk dinë, shumica e tyre nuk dinë. Amma yujibul muttarra idha da'a wa yakshifu as-su' wa yaj'alukum khulafa' al-ard. E kush është ai i cili ja pranon lutjen nevojtarit kur lutet dhe zbulon të keqen? A ka hyni tjetër veç Allahut të Lartësuar? Por shumë pak merr një mësim. Atëherë ai që meriton madhërimin është Allah dhe askush tjetër veç Zotit subhanahu wa taala. Qëndrimi larg idhujve gjithashtu është një prej themeleve të Islamit. Muslimani heqdor nga gjitha format e idhujtarisë, dliret nga idhujt dhe i kushtohet vetëm Allahut subhanahu wa taala. Pastrimi. Pastrimi siç e përmendëm edhe pak më parë nën kupton pastrimin e shpirtit, qëndrimin larg gjunaheve, po edhe të ushqyerit me ushqim halal të pastë të këndshëm, jo me ushqim haram. Këto janë komente që komentuesit e Kuranit i kanë bërë ajetit u thijabi ke fatahir. Po ashtu këtu përfshihet edhe pastrimi i trupit dhe pastrimi i rrobave. Atëherë, një prej pikave të thirrjes Muhamedit sallallahu alaihi wasallam është dhe tezkiyetun nafs, pastrimi i shpirtit. Shumë ajete të Kuranit flasin për pastrimin e shpirtit. Të pastrosh veten nga syefajësia, nga nifaku, menimasia, smira, urrejtja për muslimanët, të ruash nga padrejtësia, të ruash gojën nga gënjeshtra, nga kibeti, bartja e fjalëve për të prish lidhjet mes njerëzve. Kjo është, do më thënë, sjellja e mirë për cilën e ka urdhëruar feja islame. Allahu i Lartësuar thot në Kur'an: Kul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. Thuaj, e jeni të lexoj atë që u ka ndaluar Zoti juaj, të mos i bëni shok Allahut i Lartësuar. Dhe gjithashtu Zoti u ka këshilluar që të sillni mirë me prindërit tuaj. Pastaj thot: "Wala taqrabu wala taqtulu auladakum khashyata imlaq. Nahnu narzuqukum wa iyyahum." Mos i vrisni fëmijët tuaj nga frika prej varfërisë, se ne ju furnizojmë ju dhe ata. "Wala taqrabu al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan." Mos ju afroni punëve të turpshme, si imoralitetit, homoseksualizmit. Mos ju afroni punëve të turpshme, qofshin të dukshme apo të padukshme. "Wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq." Mos e vrisni njeriu jetën e të cilit Allahu i Lartësuar e ka bërë të paprekshme, vetëse me të drejtë, kur vrasja e tij është hak. "Dhalikum wasaqukum bihi la'allakum ta'qilun." Këto janë porositë që ju jep Allahu i Lartësuar në mënyrë që ju të reflektoni. Pastaj thotë: "Wala taqrabu mal al-yatim illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashudda." Mos ju afroni pasurisë së jetimit, vetëse për të bërë atë që është më dobishme për jetimin.
ولا تقربوا مال اليتيم الا بالتي هي احسن حتى يبلغ اشده واوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا الا وسعها كورت ماسني دت بيشوني ماسني دت بيشوني مدريسي ne nuk e obligojmë njeriu më shumë se sa ka mundësi. Nuk lejohet që njeriu të bëjë hile në matje dhe në peshim. Duhet të përpiqet që ta jap masën të plot dhe peshën ta jap të plot. Hilja në matje dhe në peshim është haram. Është një prej gjunaheve të mëdha. Po nëse njeriu përpiqet që matën dhe peshën ta jap të plot, duke mos ngrënë as pak, dhe gabimisht ndodh që të jap diçka më pak, në këtë rast nuk quhet gjunahqar, sepse Allahu nuk e obligon njeriu për të mundësisë vet. Kështu thotë: "Wala la nukallifu nafsan illa wus'aha. Wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba." Kur të flisni, thoni të drejtën. Qoftë edhe për të afërmit tuaj. Kur njeriu gjykon, duhet gjykoj me drejtësi. Qoftë edhe në një çështje që ka të bëjë me të afërmit e tij. Kur dëshmon, duhet të thotë vërtetën. Qoftë edhe nëse dëshmia është kundër të afërmëve të tij. Kur lajmëron, përsëri duhet të thotë vërtetën. وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذا مبايني بيسن që ja keni dhënë Allahu të lartësuar. Njerëzit i kanë dhënë premtimin Allahu se do të adhurojnë vetëm, se do zbatojnë urdhrat e Zotit, do të përmbahen ligjeve të Allahut, edhe këto duhet i bëj. Dhalikum wasaqum bihi la'allakum tadhakkarun. Këto janë porositë që u jep Allahu i lartësuar në mënyrë që ju të përkujtoni, të merrni këshill. Pastaj thotë: "Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u as-subula fatafarraqa bikum an sabilihi dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun." Kjo është rruga ime e drejtë. Kjo është rruga ime, thotë Allahu, rruga e drejtë. Të gjitha këto që përmendet janë rruga ime e drejtë. Mos bani shok Zotit. Mos vrisni fëmijët. Të mos bani punët e turpshme, të mos vrisni njeriu pa të drejtë, të mos e hani pasurinë e jetimit, të mos bani hile të mashtrime në matjen, peshim dhe në kontratë të shitblerjes në përgjithësi, të thoni të vërtetën, të ruani besën që i keni dhënë Allahut të lartësuar. Pastaj thotë: "Wa anna hadha sirati mustaqiman." Kjo është rruga ime e drejtë. Fattabi'uhu. Ndiqeni ata. ولا تتبعوا السبل ذا mos ndiqni rrugët djathtë së majtas fetefarraqa bikum an sabili sepse rrugët djathtë së majtas ju nxjerrin nga rruga e Allahut të lartësuar dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun këto janë porositë që ju jep Allahu i lartësuar në mënyrë që të bëheni të devotshëm këto janë porositë e Zotit dhe ato duhet të zbatohen nëse ne dëshirojmë që të kemi të lidhje të mirë me Zotin, nëse ne dëshirojmë që të jemi të devotshëm karshi Allahut subhanahu wa taala. Abdullah ibn Mesud radhiyallahu anhu ka treguar se Muhamedi alayhi salatu wassalam ka bërë një vit të drejtë në rar, pastaj ka bërë disa viza djathtas e majtas dhe ka thënë: "Kjo është rruga e drejtë e Allahut, hadha siratullahi mustaqima." Dërsa këto rrugët në kryet të çdo njerëz prej tyre është një shejtan që i fton njerëzit për të hyrë në to. Edhe pastaj Muhamedi alayhi salatu wassalam lexoi ajetin e Kur'anit që e përktheva edhe pak më parë: "Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u as-subula fatafarraqa bikum an sabilihi dhalikum wasaqu bihi la'allakum tattaqun." Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i ka thënë një burri, një burri thotë të kur Zot më jepi porosi, e ai thotë më tha mos shaj. Dhe kështu
Thot ai, nuk kam shar pas porosis që më dha Muhamedi alayhisalatu wassalam, as ndonjë deve dhe as ndonjë vakti. Jo më njerëzit, pas kafshët nuk ka shar. Dhe më tha, mos në vlerëso as një të mirë, qoftë edhe të takohesh me vllajën tënd me fytyrë të qeshur. Dhe përpiqu që kur të mbushësh enën e ujit nga pusi, ti japësh ujë atij që ka ardhur për të mbushur para teje, pas teje. Jep ujin atij, edhe pastaj mbush vet. Dhe i ka thënë mos i lësh rrobat në kyçet, dhe ka thënë mbaj rrobat deri në gjysmën e kërcirit. Por nuk ka thënë, nuk është problem, pastaj i ka thënë deri tek kyçet e këmbëve. Ruju mos i lësh rrobat në nyje, i ka thënë, sepse lëshimi i rrobave është prej menjëmasisë. Kështu pra Muhamedi sallallahu alaihi wasallam u ka mësuar njerëzve sjelljen e lartë. Një prej shtyllave të thirrjes Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ka qenë pastrimi i shpirtit, rregullimi i sjelljes. Se pa pastrimin e shpirtit dhe pa rregullimin e sjelljes, nuk mundet që njeriu të bëjë një jetë mirë, të rehatshme, dhe në mënyrë të veçantë, thirrësit për në Islam nuk mundet që ta bëjnë detyrën ashtu siç duhet. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në lidhje me pastrimin e shpirtit nga syefajësia ka thënë: "Men sema'a sema'a Allahu bih, wa men ra'a ra'a Allahu bih." Kush i bën punët që ta dëgjojnë njerëzit, dhe ta di se Allahu ka për ta turpëruar në botën tjetër. Dhe kush i bën punët me syefajësi, Allahu i lartësuar do ta fliqë, do ta demaskojnë në botën tjetër. Allahu i lartësuar në ruajt. Pre pikave të thirrjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është edhe ruajtja e xhamatit, i cili formohet me thirrje dhe me forcimin e lidhjeve mes muslimanëve. Pejgamberi do të bëri detyrën e paralajmërimit dhe njerëzit ju afruan disa prej tyre. Pastaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam punoi edhe për pastrimin e shpirtit të tyre dhe rregullimin e sjelljes së tyre. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam gjithashtu i kushtoi rëndësi dhe forcimit të lidhjes mes muslimanëve. Dhe kjo faktikisht është e rëndësishme. Muslimanët duhet që të ruajnë xhamatin, të ruajnë unitetin, të bëjnë kujdes nga përçarjet, nga idejt dhe dëshirat e këqija, të cilat çojnë në përçarjen e xhamatit muslimanëve. Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu ka treguar se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Men lem yashkur Allah lem yashkur an-nas, wa men lem yashkur al-qalil lem yashkur al-kathir." والتحدث بنعمة الله شكر وتركه كفر والجماعة رحمة والفرقة عذاب. Thot Muhamedi alayhi salatu wassalam. Kush nuk falenderon njerëzit, nuk falenderon Zotin. Kush nuk falenderon për pak, nuk ka për të falenderuar dhe për shumë mirësi. Të flasësh për të mirat e Allahut të lartësuar është formë falënderimi, shukri, shëqyri. Dhe të mos e bësh këtë gjë është një formë mos mirënjohje. Pastaj thotë, bashkimi është mëshirë. El xhamaatu rahme, bashkimi është mëshirë. Ndërsa përçarja është dënim. Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka kushtuar rëndësi të madhe bashkimit. Me bashkimin nuk mund të arrihet pa realizimin e këtyre pikave të cilat i përmban thirrja e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, të paralajmërojmë njerëzit nga shirku, nga të këqijat, të qëndrojmë larg besimeve të kota, idhujve, feve të kota, besimeve papranueshme, të pastrojmë shpirtin, të rregullojmë sjelljen, të mbajmë pastër trupin, siç përmendet, dhe rrobat. Dhe pastaj
të zbatojmë edhe pika tjera të cilat do t'i përmend tani inshallah taala. Për pikave të cilës profeti sallallahu alaihi wasallam është edhe durimi. Durimi ndaj lëndimit, ndaj mundimit. Allahu i lartësuar i drejtohet Muhammedit sallallahu alaihi wasallam në Kur'an duke thënë: "Fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul." Bëj durim ashtu sikur se kanë bërë durim të dërguarit e vendosur në fenë e Allahut subhanahu wa ta'ala. Pa durim njeriu nuk e bën dot jetën. Pa durim njeriu nuk bëhet dot me dije dhe as nuk e zbaton atë. Pa durim nuk mund të ftosh njerëzit në fenë e Zotit subhanahu wa ta'ala. Durimi është një karakter i domosdoshëm për të kaluar vështirësitë, për të i kaluar probleme dhe të lashët që hasë në jetë. Durimi është gjysma imanit, sepse për Amit Osenem ka të një hadith, el imanu, es sabr, es semahat, u es sabr. Imani përbëhet nga shpirt mirësia dhe durimi. Durimi është, pra, po të marrim islamin ose imanin në, do më thënë, shikuar në këto dy aspekte, vërem se është shpirt mirësi dhe durim. Po të shikojmë në aspekte tjera, imani është durim dhe mirënjohje. Në vështërsi nevojitë durim, ndërsa në kushtet mira, në begati dhe në mirësi, nevojitët mirënjohje. Durimi është dritë, as sabru dhija. Durimi është dritë, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Durimi ka shpërblimin pa llogari. Duke qenë se thirrja nuk mund bëhet pa durim, duke qenë se njeriu nuk mund të qëndrojë i vendosur në fenë e Allahut pa durim, që në hapin e parë të mesazhit Allahu i lartësuar e këshillon Muhammedin alayhi salatu wassalam për durim. Wali rabbika fasbir. Për hir të Zotit tënd bëj durim. Allahu i lartësuar ngarkoi Muhammedin alayhi salatu wassalam që të paralajmëronte njerëzit. Me paralajmërimin dhe thirrja e njerëzve do të kishte vështirësi. Më pas Pejgamberi sallallahu do të luftonte me arabët dhe më vonë do të zhvilloheshin luftra dhe me jo arabët. Dhe gjitha këto nuk mund të bëheshin pa durim. Prandaj Allahu i lartësuar ka thënë: "Wali rabbika fasbir." Për hir të Zotit tënd bëj durim. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka folur mjaft hadithe për sprovat, për vështirësitë dhe për shpërblimin e madh që arrin njeriu kur bën durim në sprova dhe në vështirësi. Në një hadith që shënon Buhariu dhe Muslimi në dy sahihat e tyre, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "La yusibu al-mu'mina min wasabin wala nasabin wala hammin wala hazanin wala ghammin wala adhan hatta ash-shawkata yushakuha illa kaffara Allahu biha an khataya." Për çdo smundje, lodhje, shqetësim, breng, stres, mundim që has besimtari, Allahu la tu jafshin gjunahet. Ajsa edhe për gjembin që i hyn njeriu në këmbë, besimtari në këmbë, Allahu la tu jafshin gjunahet. Ndaj besimtari nuk ka pse merakoset, pse shqetësohet. Sepse për çdo gjë që has në jetë, përderisa është besimtar në Allahun, në caktimin e Zotit, dhe i është dërzuar Allahut dhe Rasulit, le ta di se Allahu Rasulit e pastron nga gjunahet. Për çdo mundim, lodhje, stres, shqetësim, pikëllim, smundje, Allahu Rasulit e pastron njeriu nga gjunahet. Në një hadith që e ka shënuar Tirmidhiu në Sunenin e tij, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Inna 'idham al-jaza ma 'idham al-bala. Wa inna Allaha idha habba qauman ibtalahum, faman radiya falahu ar-ridha wa man sakhita falahu as-sukht." Shpërblimi i madh vjen me sprova të mëdha.
Kur i don disa njerëz, Allahu letur e sprovan. Kush knaqet, do të ketë kënaqësi. E kush nuk knaqet me caktimin e Zotit, atëherë dhe Zoti ka për të hidhuruar me ta. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pra në këtë hadith ka përmendur se kur Zoti do ca njerëz u jep sprovë atyre. Prandaj, nëse të sprovon Zoti, nëse has mundime, mos mendo se Zoti do të keqen për ty. Përkundrazi, kjo është shenjë se Allahu do të mirën për ty. Se nëpërmjet këtyre sprovave të pastron nga gjunahet, të fisnikron dhe të afron më pranë ti. Prandaj në një hadith tjetër pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë: "Idha arada Allahu bi 'abdihi khayran 'ajjala lahu 'uqubata dhunubihi fi ad-dunya hatta yuwafa yawm al-qiyamati wa laysa 'alayhi dhanbun. Wa idha arada Allahu bi 'abdihi sharran amsaka 'anhu bi dhunubihi hatta yuwafa biha yawm al-qiyamah." Ka thënë Muhammed sallallahu alajhi wasallam, kur Allahu do të mirë për njëri, ja jep sprovat në këtë botë, pasojat e gjunave ja jep në këtë botë që të mos i vujnë botën tjetër. Dhe të paraqitet para Zotit pa gjunahe. E kur Allahu i lartësuar dëshiron të keqen për njëri, atëherë Zoti nuk i jep mundim në këtë botë, në mënyrë që me të gjitha gjunahet paraqitet para Allahut i lartësuar ditën e gjykimit dhe ta vuaj dënimin para Allahut subhanahu wa taala. Në ditën e gjykimit Allahu na ruaj nga dënimi i tij. Prandaj në një hadith tjetër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Men yuridillahu bihi khairan yusib minhu." Nëse Allahu dëshiron të mirën për njëri, i jep mundim atij, i jep sprova. Besimtarët kanë për të sprovuar. Allahu dhe thotë në Kur'an Alif Lam Mim: "Ahasiba an-nasu an yutraku أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فلا يعلمن الله الذين صدقوا ولا يعلمن الكاذبين ألف لام ميم أمندوان يزي سدت لهم تثون بسوان ذات مصد پروهن لثت الله لرتوار لكي مصد پروهر أتاك يشن پاراتورا الله دوت دالوي ata që janë të çiltër në besim dhe nga gënjeshtarët. Si dallohen të çiltërit nga gënjeshtarët me sprovat? Allahu jep njerëzve sprova. Dhe të çiltërit i besojnë Allahut. I kushtohen Zotit. I nështrohen Allahut. Nësa njerëzit e paçiltër, njerëzit gënjeshtar në momentet e sprovash nuk bëjnë durim. Lëkunden. Kush janë njerëzit që janë sprovuar më shumë? Janë pejgamberët. Pastaj njerëzit janë sprovuar sipas shkallës së besimit të tyre. Në një hadith që e ka sjell Imam Ahmedi në Musnedin e tij, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë: "Ashaddu an-nasi bala'an al-anbiya'u thumma al-amthalu fal-amthal. Yubtala al-mar'u 'ala qadri dinihi." فَمَنْ ثَخُنَ دِينُهُ اِشْتَدَّ بَلَاءُ وَمَنْ ضَعُفَ دِينُهُ ضَعُفَ بَلَاءُ Ka thënë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, njerëzit që sprovohen më shumë janë pejgamberët. Pejgamberët kanë hasë sprovat më të vështira, kanë përjetuar mundimet më të mëdha. Pastaj njerëzit, si pas gradës e imanit të tyre, sprovohen. Kush, thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush e ka besim më të fortë, sprovat i ka më të rënda. Kush është më i kapur në fe, sprovat i ka më të rënda. E kush është më i dobët në fe, sprovat do t'i ketë më të dobta, më të lehta. Kështu që sprovat për një thirrës në rrugën e Zotit janë të natyrshme. Sprovat për një besimtar janë të natyrshme. Nuk mundet të mendosh njëri tamam të pastër të kthjellët që të mos hasë sprova dhe mundime në jetë. Përderi sa i besimtar tamam, i kushtuar, i nështruar ndaj Allahut të lartësuar, le ta di se do të hasësh probleme dhe vështësi në jetë, se kjo dynja e tillë është. Allahu kërkon për ne durimin, kërkon që t'i përulemi, kërkon që t'a falenderojmë,
subhanahu wa taala, e këto gjëra nuk do të bëheshin të mundura pa ekzistencën e provave dhe mundimeve. Allahu i lartësuar provon durimin tek besimtari, në nështrimin dhe përulje ndaj ti. Por në qovë se nuk do kishe sprova, atëre ku do dalohi i qiltër ti nga gënjeshtari, besimtari nga munafiku, adhrua si Zotit nga adhrua si shejtanit, nuk mund dalohet. Nëse njëriu do të plëcohen gjitha qefet, gjitha dëshirat në këtë botë, nëse njëriu dhe të adhuroj Allahun subhanahu wa taala vetëm aty ku i shkon për shtat, dhe jo aty ku bie ndesh me dëshirën e tij, ky njeri nuk është adhuruar si Zotit, po është adhuruar si nefsit vet. Në mënyrë që njeriu të bëhet adhuruar si Zotit, duhet të kundërshtoj dëshirën vetjake dhe duhet të bëjë ndurim. Prandaj sprovat, vujtjet, vështërsitë kanë qenë pjesë e domosdoshme e qëllimit për cilin është krijuar njeriu. Nuk mundet që njeriu të përmbushte qëllimin për cilin është krijuar pa ekzistencën e këtyre gjërave. Jeta e njeriu në tokë, sjellja e njeriu në tokë nuk do të kishte kuptim pa ekzistencën e vështësive, mundimeve, provave dhe lodhjeve. Prandaj duhet që ne përgatisim vetët tona për durim. Se pa durim nuk të kalohen vështësitë dhe pa durim njeriu nuk mund të ftojë njerëzit në fenë e Zotit subhanahu wa taala. Prej pikave të cilat i përmban këto ajetet e para të surës Al-Mudathir është edhe paralajmërimi prej botës tjetër. Sepse thotë çohu dhe paralajmëro. Paralajmëro njerëz nga dënimi i Allahut. Dhe dënimi më të madh kundërshtarët e Allahut do ta vuajnë në votën tjetër. Prandaj thot çohu dhe paralajmëro. Allahu i lartësuar në mjaft ajete në Kur'an na ka paralajmëruar dënimin e tij. Wa anzirhum yawma al-hasrati idh qudiya al-amru wa hum fi ghaflatin wa hum la yu'minun. Paralajmëroi ata nga dita e dëshpërimit, dita e pendimit, kur do të ndahen njerëzit, do të ndahen besimtarët nga jo besimtarët, banorët e xhenetit nga banorët e zjarrit. Edhe do të sillet, ky është domethënë komenti pastaj, do të sillet jeta në formën e një dashi, edhe do të therret ndërmjet xhenetit dhe zjarrit. Do të thuhet banorëve të xhenetit jetë pa vdekje dhe banorëve të zjarrit jetë pa vdekje. S'ka vdekje kurrë. Pra, në botën tjetër do të ndahen njerëzit. Prandaj Allahu i lartësuar i thot Muhammedit sallallahu alajhi wasallam: "Wa anzirhum yawm al-hasra." Paralajmëroi njerëzit që të truhen nga dita e dëshpërimit, dita e pikëllimit. Po ashtu Allahu i lartësuar thot në Kur'an: "Wa ma nu'akhiruhu illa li ajalin ma'dud." Yawma ya'ti la takallamu nafsun illa bi'izni faminhum shaqiyyun wa sa'id. Ne e vonojm atë për një afat të caktuar. Kur të vijë dita e kiametit, dita e gjykimit, asnjëri nuk ka për të folur pa lejen e Zotit. Njerëzit do të ndahen në atë ditë, njerëz me fat dhe njerëz fatzi, njerëz fatlum dhe njerëz fatzi. Fa emme lëdhine shëku fa fin nari lehum fiha zafirun vë shahik. Sa i përket atyre të cilve janë fatzi përshka të punëve tyre, ata do t'jenë përgjithmonë zjarë në gjëhenemit. Ata do t'jenë zjarë, atje do t'lëshojnë ofshama, rënkime dhe zëra të rënd, zërat më të mërshëm që mund të lëshoj njëriu. Pra të lëshoj zërat të tilë në zjarë në gjehenevit nga dënimit i madhë.
خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك إن ربك فعال لما يريد. Ata do të qëndrojnë atje për gjithmonë. Nuk kanë për të dalë kur nga zjarri i xhehenemit. Përveç periudhës që u ka kaluar para se me hyrë zjarri. Që është periudha para se të hyjë në zjarrin e xhehenemit. Ose kuptimi është përveç gjunahqarve, se në lidhje me këta jetë Kuran, komentus dhe Kuran kam bërë disa shpjegime, ose përveç gjunahqarve, të cilët do të vuajnë dënimin përkohësisht në zjarë, edhe pastaj kanë përshkuar në xhenet. Allahu lartësuar vepron çfarë dëshiroj. Pastaj thotë, emme lëdhine su'idu, fe fil gjenneti khalidine fiha, ma dameti s-samawatu wal ardu. Illa ma sha rabbuk ata'en ghejre me gjithuth. Ndërsa njërzit fatlum, të cilët kanë bërë pun të mira, dhe përshka këtë punëve të mira do të kenë fatë mirë, ata do të jenë gjenet, ku do të qëndrojnë për gjithmonë, përsa kohë që tjetë që jetë edhe toka. Përsa kohë që tjetë qejtë edhe toka është në kuptimin për gjithmonë, sepse njerëzit në kohën e Muhammed a.s. kur doshin të thonin që diçka do tjetë e përhershme e vazhdueshme, thoshin, dhe më thanë, sa tjenë qejtë edhe toka. Kështu që banorët e gjenetit kam për qenë gjenet për gjithmonë, edhe banorët e zjarët, klasë për qafira, do tjetë për gjithmonë në zjarë. Pas e thot, illa ma sha rabbuk, përveç me përjashtim nëse dëshiron Allahu i lartësuar. Në kuptimin se do të ketë njerëz të cilët nuk do të hyjnë fillimisht në xhenet, po kanë për të hyrë për shkak të gjunaheve të tyre në zjarr, do të vuajnë atje dënime përkohësisht, edhe pastaj kanë për shkuar në xhenet. Dhe këta janë ata të cilët i përjashton Allahu i lartësuar në ajetin e Kuranit. Ata e në gjerë me gjithud. Mirësit që Allahu i lartësuar u jep banorëve xhenetit nuk kanë ndërprerje. Alhamdulillah. Kanë për qenë të vazhdueshme. Atëherë, pjesë e misionit Muhammed a.s. ka qenë që i paralajmëron të njërzit dhe nga dënimi në botën tjetër. Në përgjithësi, nga momentet e para, apo pjesët e para të Kuranit që u shpallën Muhammed a.s. gjerim të sa mësime. Mësimi parë është që muslimani madhron tekstet e fesë, merr dije, dhe i dorëzohet Allahut të lartësuar duke kuptuar Islamin ashtu sikur se kanë kuptuar të parët tanë, duke zbatuar Islamin siç e kanë zbatuar të parët tanë. Sepse Allahu ka thënë iqra bismi rabbika alladhi khalaq, lexo me emrin e Zotit tanë i cili krijoi gjithçka. Pra duhet që ne muslimanët lexojmë fjalën e Zotit, të mësojmë fjalën e Allahut dhe ta kuptojmë atë ashtu sikur se e kuptonte Muhamedi a.s. dhe shokët e tij. Dhe të mos merremi me gjëra të tjera të cilat bien ndesh me fjalën e Zotit dhe fjalën e Muhamedit a.s. Muslimanët vërtet janë ata të cilët pranojnë atë që u vjen ka ardhur nga Allahu dhe nga i dërguar i Zotit Muhamedi alayhi salatu wassalam. Nuk merrem me filozofi dhe me teori të cilat kundërshtojnë atë që na shpallë Zoti subhanahu wa taala. Në një hadith Muhamedi alayhi salatu wassalam ka përmendur se shkatrimi i ummetit të tij do të vinë
për shkak të librit dhe të qumshtit. Thanë o i dërguar e Allahut, ç'është libri dhe qumshti për cilët po flet? Muhammedi a.s. tha, yata'allamuna kitab Allahi fe yata'awwalunahu ala ghayri ta'wili. E lexojnë librin e Zotit, por i japin një kuptim jo të saktë, i shtrembrojnë kuptimet e ajeteve të Kuranit. Qale wa yuhibbuna al-laban fayad'una al-jum'a wal-jama'at wa yabduna. Pastaj ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, për shkak të dashurisë për qumshtin, do të lan xhuman dhe namazin me xhamat, e do të shkojnë në përshkretira. Do të jetojnë si ndacak, si nomad, për dashurin që kanë për qumshtin. Kohën e Muhammed a.s. qumësht kishin shtektarët, nomadët, beduinët, të cilët levizin në një vend në vend tjetër në kërkim të barit që dilte pas rënjeve të shiut. Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tregon se do të ketë njerëz për ummetin e tij, të cilët do të jepen pas dynjas, se qumshi nuk kupton tu dynja. Do të jepen pas kushtisë, pas blegtorisë, edhe do të lënë punën e ahiretit. Atëherë dy janë gjërat të cilat sjellin shkatrim për ummetin e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. E para është keq interpretimi i librit Zotit. Dhe në fakt shumë njerëz e keq interpretojnë fjalën e Zotit. Kan mohuar kaderin e Allahut. Kan mohuar cilësitë e Zotit. Kan keq interpretuar shumë ajete të cilat flasin për ligjet e Allahut subhanahu wa taala. Në mënyrë që njeriu të ruaj veten nga keq interpretimet, duhet që t'i referohet për shpjegim, për kuptimin dhe shpjegimin e ajeteve të Kuranit, thënieve të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe shpjegimeve që kanë bërë shokët e Muhamedit alaihi salatu wassalam. Dhe elementi i dytë që sjell shkatrim për ummetin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam është pasionimi pas dynjas. Nëse muslimanët jepen pas bujqësisë dhe blegtorisë, e lën zbatimin e fesë Allahut të lartësuar, lën xhuman, lën namaz me xhamat e kështu me radhë, atëherë vjen shkatrimi. Dhe në fakt para regjimit komunist këtu, le të flasim për Shqipërinë, që të mos shkojmë shumë larg. Para regjimit komunist këtu, më kanë treguar pleqt se në përshatra hoxha me zi i bënd të tre ropë që të falte me ta gjumon. Nga që u dhanë pas blektoris, pas bujësis, edhe e lanë gjamin. Prandaj Allahu në turë sëllë dënimin e madhë, sepse njërzit u larguan nga feje Zotit, subhanahu wa ta'ala. Nësa në kohën tonë, shumica njërzit janë indiferent dhe islamit. Por ka edhe njerëz të cilët kanë një farë besimi, vetëm se kur u flet për të ardhur në xhami, thonë nuk kemi kohë. Jemi të zënë me punë. Faktikisht gënjej. Edhe në të zënë me punë janë, por të falësh vetëm xhuman në xhami nuk është gjë e madhe. Por për ata që janë afër xhamisë, edhe falja 5 kohëve në xhami nuk është gjë e madhe. Prandaj duhet të bëjmë kujdes nga këto dy gjëra. E para, të ruhemi nga keq interpretimi i ajeteve të Zotit. E dyta, të mos na pengoj dynjaja nga ahireti. Dynjaja është një mjet. Dynjaja duhet na shërbejë që t'i afrohemi Zotit. Por jo që dynjaja të na largojë nga feja e Allahut të rrethuar dhe zbatimi i ligjeve të Zotit subhanahu wa ta'ala. Një hadith që ka transmetuar Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë:
إذا تبايعتم بالعينة وأخذتم أذناب البقر ورضيتم بالزرع وتركتم الجهاد في سبيل الله سلط الله عليكم عدوا لا ينزعه عنكم حتى ترجعوا إلى دينكم. كورت بني كونتراتا شيدبريا مكامات të merreni me blegtëri e bujqësi dhe të lini gjihadin në rrugë të Allahut të lartësuar, atëherë Allahu i lartësuar do t'u japë si dënim një armik dhe nuk ka për ta hequr pushtuesin armikun për jush derisa të kthehej në fenë tuaj. Faktikisht mes muslimanëve u përhapën kontratat e palishme, kontratat e kamatës. Musliman duhet dhanë pas bujqësisë dhe blegtërisë. E lanë gjihad në rrugë të Allahut dhe Allahu i lartësuar lëshoi armikun. Sepse ne muslimanët arritëm që të sundojmë botën me këtë fe, me adhurimin e Zotit, me zbatimin e ligjeve të Allahut i lartësuar dhe duke i dhënë përparësi ahiretit ndaj dynjas. Por në kushtet kur muslimanët i harruan këto parime, u dhanë pas dynjas, e harruan ahiretin, dhe u përhapën mes tyre hilet dhe mashtrimet e kontratat e palishme, sidomos kontratat e huas me kamat, apo shqiblerjes me kamat, atëherë Allahun subhanahu wa ta'ala, për shkak se këto njerëz tashme nuk më adhuronin më Zotin, pa adhuronin veten, dhe ishin të lidhur me dynjan, Allahu u lëshoi armiqt. Dhe armiqt pushtuan botën islame. Edhe sot e kësaj dite, muslimanët vuajnë prej armiqve, por edhe prej njerëzve të cilët i ka formuar perëndimi, i kanë formuar armiqt. Dhe nuk do të ketë shpëtim prej armiqve, e prej njerëzve të cilët sundojnë muslimanët me ligjet dhe sistemin e armiqve të islamit, pa u kthyer muslimanët ashtu siç duhet në fenë e Zotit subhanahu wa taala. Shpresa është e madhe, shenjat janë të mira, por duhet punë shumë. Akoma duhet punë vëllezër musliman. Ne kemi përmendur në mësimin e kaluar se vejami do të thonë të rrohesh vetmi. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i dukej vetja si i huaj mes njerëzve. Adhuronte Zotin vetëm ndërkohë që tjerët ishin të zhytur në egojtari. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam qëndronte larg poteres, zhurmës, vendeve ku kryheshin gjunahe, vendeve të ahengut. Edhe padyshim kjo e bante që të ndihej i vetmuar, por kjo është një kosto që duhet ta paguaj çdo njeri që do të kapet për të vërtetën. Nuk mund të mendojmë njeri që shtrëngohet pas vërtetës që nuk ka për ta dhënë këtë çmim, këtë kosto. Do ta ndjej veten i vetmuar, i huaj. Ashtu sikurse e ka ndjej veten dikur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe po të vërejmë kohën tonë në Shqipëri, kur ra regjimi komunist dhe rinia, një pjesë e rinisë u ka për fenë islame, mes njerëzve ndjenin vetën si të huaj. Edhe sot e kësaj dite ne vazhdojmë ta ndjenim veten si të huaj, ta shohim veten si të huaj mes njerëzve. Kuptohet që kjo ka vështirësi. Ecën rrugë nuk shikon shenja islami. Takohesh me njerëzit e fisit, nuk vren shenja islami. Pra e ndjen veten me të vërtetë si të huaj. Por kjo është natyrshme për thirrjen islame, për thirrjen që na përcollën të dërguarit të Allahut. Edhe kur filloi thirrja, ripërtëritja e thirrjes islame para gati një shekulli, apo diçka më herët në Arabinë Saudite kur e filloi Muhammed ibn Abdul Wahhab, Allahu më shëroft,
Këto thirrës që ftuan njerëzit në islamin e pastër hasën vështësi të madhe. U ndeshën me shumë probleme. Dhe ishin me të vërtetë që të huaj. Pastaj u përhap hajri të uhidi dhe besimi i pastër pak nga pak derisa kemi arritur në këto kushte kur thirrja e tauhidit është përhapur në të gjitha vendet arabe dhe përhapja e kësaj thirrje sa vjen e shtohet. E kjo është mirësi e madhe nga Zoti subhanahu wa taala. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në hadith të saktë ka thënë bada al-islamu ghariba wa sayaudu ghariban kama bada fa tuba lil-ghuraba. Islami filloi huaj dhe ka për të kthyer i huaj ashtu sikur të filloi. Por mirësi të madhe kanë për të arritur ghurabat. Than kush janë ghurabat e dërguar i Zotit? Tha alladhina yasluhuna idha fasada an-nasu. Janë njerëzit e mirë kur të prishen njerëzit. Kur njerëzit prishen, këta janë njerëz të mirë. Si pas një varianti tjetër, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë, unasun salihuna qalilun fi nasi suin kathirun. Men jasihim ektharu mimmen juti'uhum. Ka thënë, ghurabat njerëzit e huaj, se gharib dhe thot i huaj, ghurabat thot, janë pak njerëz të mirë mes shumë njerëzish të këqij. Ata që i kundërshtojnë janë më shumë se sa ata që i respektojnë dhe që u bindën. Kam dëgjuar Sheikh Albani në një kaset një variant tjetër të këtij hadithi që unë faktikisht nuk e kam lexuar vet, por e kam dëgjuar prej tij. Ka thënë "Alladhina yuslihuna ma afsada an-nasu min sunnati." Ka thënë njërzit ghuraba të huaj janë ata cilët regulojnë ndrejqin atë që e kanë prishur njërzit prej sunetit tim, prej rrugës time. Dhe në fakt, në kohën tonë, njërzit e kapër për sunetin, në krahasim e muslimanit e tjerë janë pakicë. Dhe këtu në vendin tonë, muslimanit që falin 5 kohët e namazët, në krahasim me tjerët janë pakicë. Të tjetë janë të prishur. Ta mëmë të shka thënë me pejgamberi, e ledhine jesë luhune, i dhe afese dhe nazë. Janë njërzit e mirë kur prishen njërzit. Njërzit sot prishur së janë të prishur. Adhrojnë tyrbe dhe të shetë. Ja, shkojnë një vend ma khutbe, një vend jashtë Tiranë, dhe më thënë. Edhe, nërmarë ata janë filestarë, mi fjalë. Shumë pak dije kanë nga feja e Zotit. Kam filluar me mësu pak nga pak. Edhe disa herë resht kam hasur problem. Po, ta bësh gati, merë. Disa herë resht kam hasur probleme që ti pastroj nga idhujtaria, nga tyrbe, dervishat dhe teqet, sidomos zona e Veriut, pa dhe zona jugut. Edhe në Shqiprinë e mesme, njerëzit janë të zhytur në idhujtari vlezë muslimat. Nga njëra nuk kanë besim ditë e gjykimit, se këshu i mësajnë verhojgjën në kohën e vetë, nga ana tjetër e kanë të mbushur zemën me besimet kota. Besojnë të këtyrbet e të gjithë. Në përfshatra, ka fshatra në zonat veriore, po edhe në Shqipërinë e mesme, për të mësë folë pasaj për jugun, mund ketë më shumë si një tyrbe në i fshatë. Njëzë shkojnë dhe adhrojnë. Se nuk dinë, janë pa ditur. Tha njës, pa dyshim janë idhujtarë, nuk janë muslimanë. Ndaj ne duhet që të punojmë, të iftojmë këta njërës. Mes tyre njëzve, ne me të vërtet jemi të huaj. Kundajt të qenit i huaj duhet durim. Dhe duhet që të qëndrojmë fort. Të mos e humbim këtë cilësi. Ne jemi ghuraba, dhe duhet që ndrojmë fort. Të mos bëjmë lëshime, të mos devjojmë në rruga, që ndrojmë me vendosëmëri në fejnë Allahu subhanahu wa taala, dhe i sa të avi vdekja. Elusë Allahu më rachu që t'i bëjtë të dobishme këtë që t'gjua, më alhamdulillahi rabbil alemin, Allahu e shumë bleftë.